10 pirë të njaka, ja unë rëbobë, sa të në gjatë. Ma i keqi e po, ja, ti, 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 e ke shkatru në bobë. Këta punu të njete. Se më ka boba ti zërnu, alo. Ti keme, ja të zërnë të kapële. Shpirë të njaka, ja unë rëbobë. Ha, vini këta të shpirë të. Ti në këtë tonë dhe që ka zhë këtë pojë. Ti, ta shë edhe gru. Ti, gjëti gjëri. Kjo bili i ka falc, ati gjëri të original. Jo që që dëma të desanë, për të bëri fajt. Une e kom jetë mu qu se... Jo, qu bë di hava. Nore, ti ne kemi të bëvën. Së kajtë falj, mos qona me ka punë e pëshmi, me re. Spe prana realitetin. Që, ka mytë në bobët. Që ka me të mytë ose që kërë këtë aty e zë mështë këtë aty e zë Shikjo, po kjo e ka kjesht të shpe vesh. Shikjo, nuk të shpe vesh, në nga, po dhe nuk po pëlqen vesh asajnë e përshkot. Qysh po të pëlqen të urrë përshkot. Po të në ma thjesht, qysh ka po të ma thjesht, nuk jemi këtu në qytet, a ja. A që janë bajtë të vesh. E shka me vesh. Sa pa shumë ato nga jetë ja. Shka me vesh, me vesh në i fiston, a në i. Ti shatë e daunës. Allah, jo për mua çfarë sulak ti. Sulak çite. Jo sulak. Edhe ki se ku çojë on ne, unë çe sulak, jam i mundim. A e kashë, bën kohë, ma prishin ai, ne ketë më prishin. Ta prishin ai. Ne do të dalim. Ne na kashë dorë veç. Te bëjmë ti u mëson pas i çe vajon kota, rota. Me mamë ky del gjithë ditën e got e reklamuash, i reklamosh tani ku më di çfarë milioner je ti. Kush? Çfarë milioner je ti? Una? He. Shka, këtë fabrika ti një, shkët ku këtë ka bua, që është do të rajnë, të ka maru, a ki martu agronin në fabrikin ti. Kura shto? Fabrika nuk është vise jo ti, fabrikin e kumpu. Unë nuk e du fabriki pa agronin. He, unë e dëna? Ani ta shohë, shohëla, e ma zëtë shohëla. A jo kom thotë që ora bibirë, që është të dëboci. Tuj dhe një, tuj dhe një, tuj dhe një, tuj dhe një. Në batë se falë shumë i mirë jemi. Po, po. Në nëve që duhet respekt në më jabë në rajote, në dhe një jabë në sojnë. Qërë, une nuk e kom jetë mardhoni t'juve mu përzi. Ka dalë maj herë, ka dalë! Pa, falë një fërë që më kjosë dhe mua. Me veshje, me këtë frizurë, me këtë lyne, me këta thëje, me sanë kom qef pak me thjesht, pak më kohë se jenë fshatë. Po për qyteti do kthy. Po për qyteti do kthy. Po den çish me dal qytet. Sa për ditë po den çytet. Po jo, ja më së problemi. U vetë shtu në dal me. Jeti në anësh ka po vëllë. Vetë mu. Po hija. Izmet ku izmet. E çfarë burri jeti po stak shënuesja. O ti kshyr, o shaç. Kshyr. Po pse po thot jo. O kje kje zngjet, do të them aty ku. Nuk jam unë kjo, po jam nëna jote. Jeti nëna. Ti je nëna jam. Ti nëna. Po. O nëna jo. Sot ka bashku te vorrë me vizitën e bombës nga kapiton. Çu se Allah ski faj se po di. Klasë, do të mëjë myt për myt. Hiç, ka te pruçet tash. Po duh motë mi do për këtë jezita. Po valla. Os kom lëononë veç. Ne po ti s'm le, morën çafë edhe mua po shtel çe, çe. Po me ty e ko. Po çoj në. Jo më me ty e ko. Mas mami, po më marr edhe në nusë edhe me tratë. Po ti s'i gëzova për të. Ja, unë kam lëon. Çuni nusët ju. Shqirqiu konkret, vetë në nërë, për smojnë i u da. Atërë pështë e Italijës, atë Gjermanijës, he? Gjepi. Dhe shme ma pru ty një farë nusë e mu, oj në. A ty. Edhe bakës ta. A një shala ja të nusën, bra. Ha. Edhe tina. Kjo është se të kërkare mirë. Ti është mirë, mus me folë nusë. Po, heq. As i fjallë. As i fjallë. Ove që të nukë më vranë, se do njëm nusë ja djani tajë. Ti ka zaja ti që ka ki. Mu nuk u zëmë më folë. Ty të ka nënë. Nënë Po, më në në të njërë dhe së të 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 të. Po një apë qyri për kjesë më dojnë mirë. A po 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 kënë herë. Ty shqyri baba të ka këtë të ka veshë. Te a di shqyri. Në këmë po të vëtë të të vijë. Po që shumë komaj, që shumë komaj. Shumë balit se gola. Shka pas të një që ka me veshë, keni qenë me firma, me patika, me kretë. Po me firma se baba e këta pas të forë, se sa për ty. Po ty baba të vetë, të të vjeqore në të kam zhije. Molla skuca. Burri bën zoj, burri bën toj. Që prajt kofë, vëllaj, faleminderit. Zotit në rrotë. Le, se kjo... Faleminderit, faleminderit. Pe njerë se të shetë i këta me kule, se kjo i vesh kule zvata se. Be, unë që va se këm fabriken. Dhe të shtu me familjen. Dhe të shumë, vallo. Se të shumë, vallo. Jasë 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 të shumë, vallo. Të njëri, hadë. Me i kullet më sara, pa faj krytë. Sëri, ka kua marë?
ata franqez që kënë, huar më kanë bërë. A ti shumë thënë për najimin? Pa ishë bërë rrëndë, ishë trahtarë, ishë korruptu, A ishë kriminelë, marë kriminelle që ujton të kjo unë. Zbesoj që është ashtu, se vërtet edhe me Alexin këna bisituar pak për parë Asana, po apëse që nga dulë, ma bete erdi, paguit i byrovët Asana, a ndoshta u shprejnë daj delegacionin francesë që ashtu. Po, besoj që ka me shku pak më naltë edhe ka me shku më mirë puna, se nuk është bash ashtu që shku menoj, sa ka pas njerës tjilë edhe së në bëndë, ku zhëm. O, a i ti, po shtu na që ketë me një rrugë gabumë. Na i shiti, na i dha këtë territorët. Imagino që ka foli me delegacionin francesë. Po marë është e punë, me bëndë dikush me një. Shqo që shala në konferencen për pletë që i kemi nuk i qëtë të të zemë, nëse katastrofë është. Ja. Shqipe. Prit ba, Alekse. A i që ashtu ju premton gjonat, po ato në realitet nuk kanë më bo që ashtu që shpo menani, jo. Sa mujtën me kuptu ata, mund thanë që kur farnime nuk ka nëjmi prej tyne. Jashtë në ka zonë ata. Ja, thanë, na, i kësi tipa, thasë kem qef me pas punë. Me shurë, mi avon një shansë, minimu pak. Ja, dohet pa tjetër, dohet, na imi dohet për një alame, dhe të lëbojme alë për sërije, dhe të vazhdojmë pak malak, se ja nuk banë menarë. O burve të përna kushton pare, edhe përna kushton mund, edhe pëhummi, ftyrën të njemi të e hummë me ta. Po atë, së njeri kem dho pare, kem dho pare për luft e kretë, e kretë sënët e sënët, a peti kisot dhe atjenat, e shka me bota një. Isholla dhe kjetë tip, se për momentin, nuk më dëfër. Pa atë në mërë është në nërëzën shumë. Përshëndetje, ne jemi nga televizioni, a mund të nga të regoni si ka luat në takim me diplomacin franceze? Përshëndetje me televizioni, ju falemderi media që përna përcjelni hap pas hapi për pas partijës tonë politike, cilin mjëmë në formë me siper, po me diplomacin franceze kalum një takim shumë të mirë ngrotë, si sojnë një fjo populore, gumë me francozë, mirë kena kalu, ka qenë një debat shumë i sukses shumë, kemi bisedu shumë qështje, të cilët për para e kalum. Për mas e na i qumë për para. Në regull, a biseduat për qështje në teritoreve? A, kur orë qështje teritoreve, e këshin qitë francus, i qëta mësën ljo me rajt, ljug e piruna. Thash, ku pëtëni me këto ljug, ju? Ku pëtëni thash me këto ljug, ju? Thash, me orë me hongër Kosovëna, e ju, ja! Ja, thash, se to në imi kryminister, kur njetë nuk lo asë cëptim, asë me hongër Kosovën me lukë, se s'osh gjela jo me në gjy, kush do nërë me në gjy, jo, nuk lejova. Po qështja e vizave a u regullua? Sa për qështet e vizave, bili që këta, salja, keq ashtu, francuzja të dojnë dirë, o, na im nalë, thash, hajtë, s'ja mora, thash, se aja konga lutë në nabin, rrë dhe si vjetë, vo, thash e këna lutë, bili thash, unë që ashtu ku me lirëzu Kosovën, që ta kanë me morë viza morë në Kosovë. Juna me dollë, balë ma i lëtëm, lëtë këta, lëtë Hollandët, shka dojnë ta mo? Mirë, dhe në fundët, a keni ditë shka për të në thënë për gjykatën speciale? A, zë gjë nuk është full për gjykatën speciale. Më falë, për gjykatën speciale ndërruara gazetare, dhe ashtu me full, po nuk patëm edhe kohë e lëmë për të armen e shkurtër kohore. Në regull, ju falenderojmë shumë dhe ju urojmë sukses. Shumë falenderit edhe për media tona, shumë falenderit, jini shumë të mirë, shumë falenderit. Ditën e mirë, kalofshit mirë. Së vallohi, na lëth, s'na lani këndë të ja. O, zotrinë imi. Falbat. Qysh për po rani? Osh? Jemi lovër me rana. Qysh po thumër po rani? Edhe poble për u lovë. Shka thoa jashtë, shka thoa manave. O, vlov! Vje keq më konë unën që t'grup t'juin. O, vlov, ja. Keq është të marë. Ne, ti vje keq, po kjo politik, nuk, qëre, politik do t'me dit me drejt edhe me shdrejt. Po t'vje në keq, zëtri. Pse po t'vje në keq? O, vlov, jam na qështu, do t'me... O, lov, popli. Po, popli tuk u lovna do t'me ngrit. Unë e vish, ajo konë mbledhje u konë ajo. Që vete edhe salin. Shefe ben. Unë e pa thamë drejtë se Naimi ka drejtë shumë. A më kuptan, për me deshtë në ardhën dhe të votat, gjona, sene, ta po duhet me kalu në disa rrugisa, disa rrugë, sene, për me arritë në qëllimin. Jemi lo, po vdo është lo me ju. Mu lodhën, po lo me se pa u lodhën i edhe nuk mund me bë punë. O, Naim, shumë kem pritë me bukë për juve, po hitë së është punë
Një besë, nuk e di si do të përfundon kjo fërë. O, kjo përfundon në në pushtet, poplin Selamet, që kjo është e tona. Po, ne i pa bëhëm të gjithë kjo rrën, gjithë kjo, diçka e pa besushme dhe bëkit këtë punë për çka, për pare. Shefe, Alex, edhe Ben, edhe Prajnë, unë po jo thamë që është e vërtit, që ka me pa, jemi të mendu që ka disa rrëna, disa gjona, po jo, më sharoni se pa pakaluën e për këto sfidat, nuk mund me arritë në dhejtë e pushtetit dhe me marën që rrinë me shtiru këtë Kosovë tonë. Hajde, inshallah. Inshallah. Hajde, çum. Hajde. Kalim. Hajde, inshallah bëhet mirë. Hajde, bomra për mirë që na nis, hajde. Prini. Hajde. Hajde shku. Çish çish. Më godni zon. Ha? O pa çashin. Ku pa sa zot zyli. Ej, unë jam këtu, jam bullnic. Bullnic? Çish më shumë bullnic. O pa çashin. Ua, gazel, a gazel që shini a një mirë. Unë gjë një gjësë, unë gjë... Jo, për se s'pun nga, veç pak tash. Po, s'pun tash shumë bërë vakt, veç dhe isha pak. Për basë që mirë. Mirë krejt, unë gjë, unë gjë. Mirë, keq, hajtë po unë në fakt. Unë gjë, që që koga që shë është? Po, mirë, mirë. Allah, i lja pëthirë nejë. Allah, i ka në erë pëthirë. Ka në minë gjëja këta krejt, a janë dollë, heq janë konë si vjetë heq? Jo, valoj, nuk janë konë shkaku pandemija, që ke pandemija. Ah, si që koga. I ka traumatizu këtë gjinën, jo, asë një onë e hisënë në orën. Jo, që shini? Qëllë, mirë, në. Pasë qëri me. O, i në gjënë bulnicë është. Edhe burrat nuk kalzojnë të në bulnicë. Po, më vje keq me thonën në ZSFI, së në pasë qëri më të enja, me qëto rëna, ja dalaveri, ja smujta, ja mujta, ja smut, njëherë të gërra koqa, qëta hi ja veti spitalin, po të veti kuanë cënë spital. O inqe, ti po më thumë, po më vje keshë se ti shumë gruje mirje, që është duhet, po basi qërim ti ka morë mend ndo këtë uje. Që këto letra për pora këtu, me letra ti ka morë mend këtë më ndo këtë. Jo, jo, falit, jo, mësëm qëtë, mësë gjithë se, qërë kësëk, A për mua boha, unë e di që i pasi qërim, që toko, unë e ZSFI, sonë atje të trokit e dera, o që ka ikem. Jo, tu ka diftu diqka, qërë inge, s'ka ke bo për litra, ngu inge. Me bo me shkuaj me deket, a i plak i keq, se po të me thonën, qëllë zotit dyë. Po thua, po valohi zotit qërë. Po që ka më bubre me një kërtë mi, a thu bre inge, se diaj, që që koga, a kish muj dhe letra më mi bu mu? Valohi, gjithë shka bohën së përshet. Fakt, ma, rakëm që, e me kanë fulbri me që që kogën? Po... Nashta isha dojnë se la me të imë. Së taki atë plokin e keqë, se po mje keqë me nga drejqin plakë, basin qërim. Jo, inqë, jo. Kur ti rahat mu bojë ju, e si qëka naj, lutë e zëvëtina, apo thuka shku në spital? Thu isha ola skrejhet. Jo, inqës, ja ty besi për marë që i tërë. Po së këthy, aj, këmet po zëtit ju, oj, ZSFI. Ma i menë që të lafë shabë të thamë. Këmet po zëtit, se ki me letrat i bojnë me kete, me thmiki me dollë që lamet. O, gëzash. Unë e po heci, e të fole i bëmë pasë qërim shumë, të i zyli ka po kejtë senë që ka ndohë së të, po në tjetë për ty që në bolnicështë. Por ty në tjetë për basë qërim, për mu ju. O inqe, rina për drejtë. E banit folje se shkova. Rina për drejtë. Zotë dhe është bërë qëtë për të mirë. Gë, që elëshojnë për bulnice, më ordhë, mi hek teshat. O, në në telefon ku më të thirë ty me në zonë këtë. Anë, basë qërim e të më thirë, mami. Veç, shumë se lonë, për o. Nuk qesë anësh. Të se këqyrën e letrë. Ja, ja, basë qërim që t'ja letrë. Si jam këtë falat, basë qërim sus mirëna me këtë punë. Se lonë tanëve e masë shumë të që qekohës. Fandi e shumë. E banit falja ti, kësmet. Qërë inqës, që vjem i hek teshat, i në gjak ku më të thirë ty në telefon. O, kryt, falja i banë shumë. Hajt, hajt se lonë krejtve. Hajt, ditë e mirë. Hajt i shola, fjolla e dverë zutit, e danë se lame. Hajt ma i në herë dhe vetë knoqna. Në reja, në i rej knejt. Ah, shkoj e i dilin gjigja. Halal kru se ke likyt me okëll. Atë po që aty gjithë mund. Iha, a dishka, a himran, a himran. So, që të pita hoj bili në dy juaj. U është ko rizki ju e mishë në hoj. Lej, hajtë Allah i lej. Vëtë që ishën mërë se vinë s'mi një e pinë një. Jo, për të të përbjën e sen e pinë natje, mërë mërë litët, mërë litët. Aj, se ki t'i punë të gja shumë se bolnikët, unë e sen s'jëm ka marrë e shëq. Ha, qërim qëm që mërëti. Dhe që ti, minërë. Që sa herë kë, kë dost të jëtë kë. Cëli dost? Qërimi dhe? Ma ka gjetë një e, dy e, tri, këtë fundit nuk ja bëj halat.
Pse? Për shambi që kam, është të më prezi pare t'i ka marë, e po një prej kësoj grus, Majlindës, po, te kujdestare, jo gruet, te jo kujdestare, jo anë e një qka për ma prezim. Mirë dhe kujdestare krejt jeme në shpia tona, që ka lidhe e pun? Qërë pas ma mbroj, pas ma mbroj, kujdestare është kujdestare, gru është gru, që ti a pa te kujdestare. A ki? Babo, shune, e kom kaj kujdestare, po po e kom. Edhe, a ke me të kujdestare? Pa ta është, situata është një kjo. E pa situata dhe më të në kërë situata. Që ka qërë e kujdestare? Ti e, ham kujdestare, ham... He! Babo, shune. Pse po nëzhesht? Pse e ka nëzhesht? Qështu, seriosisht po thënë qëta është? Qërë për unë e me vite po presë të më mashtru. A një ka da se t'ka hypë tensionja, nuk e ka asha vete na? Qështë tensionja, unë e... Nevoj mëre e kështu në trishtove, për zdo të sarë që vitu për tit. Pa qështë më të... Qështë më të... Babosh, dhe mera është Jona. Pa jo, qështë Jona, pa Jona, Jona, po përna me ata. Pas parja, po do me di që unë e parët, unë e i kom donë, s'ke do t'i heqë mi gjari patës, që t'i shtasha dhe mu më të e. Babosh, Venera është e familjes tonë. Kjo gjithmonë për ne kujdeset. Bilem për ty. Po le, mos e... Nuk e di as vetë pse ka shtyi vetë ciklet me shtypun punë më morën. Ne e kemi detyrë. Jo, sa për ne familje. Sa për detyrë, familje po, mos i lëzë njëri me gjari fat. Më befasove. Bile ti para 20 minuta fole mirë për Venerën, sa e don e sa e respekton e tash e ngrit zonin. Qëre, ne ke moment, tash mujna me diskutu si familje. Shkash për muna, babosh? Muna është që ishtash, kjo këqërimi i ka marë përët. Ma ka gjithë për mu, për gru. Për mu ka qenë për gru. Ta është për denë që është kujdestare. Aja, një qka përshët, për përzim, kujdestare, jo... E se dhe ajo kështë qef me zgugën te për... Ja, ishtë më mirë. Bala qakolli është. Ha? Bash qakolli është. Më shma prishni, më shma prishni. Më shma prishni, më do t'i mbafto. Ja. Më ka përqy. Po, kështë si gru, si femën... Bërë qatë dheshën e mirës. Ama asaj se besoj si i bërtet që shtu së kur dhese për nga bërtet. Po si do qo... Babosh. Një të merito, një bërtash. Më të rejme bëndje, për një me ka të e pru daja jonë. Ooo, desh për që popsha! Jo, tash mirë na... Kujt, mesh pak. Ti me shku të doja, edhe mi thonë dojës, edhe pse e kemë na dojës, tash e ka tepru. Jo, s'ki nevojës tash, qëtësau. I thu ka thonë Albani, definitivisht e ki tepru. Edhe mësë më shtin me ardhë punët e ti. Jo, bre, unë e përmendoj kjo Majlinda... Jo, modreme, s'ki shka me mëndu. E ka tepru, bre, ka tepru. Mendjen që është martu, apo kuptan, po ka, pe vrejq po ka nevoj me thonë kujdestare. Po, ajo. Martu, po dhe, ajo martu, po tash, adin, s'po ka qef kështu për një herë, adhe na, duhet mja ba pak rafsh, adin, dheri sa... Se i pata ajo, 5-16 vjetë për me s'me di qka puna. Që të të që është kujdestare, s'ka fajn, aty ka me dhurë pak fajn. Dja afroje, pak e... Afroje, ure pe afroje, po... Po duhet të... Ti di shkap ke premtu pe Zvicës, po ne ishe e s'ka faj asa jo, e dhe në bëbëjës për gugjajmë, me t'ka zu drejt. E qikere, e mirë, e më përqenë, baba. E di se për përqenë. Si më përqenë, jo jo kesh, jo përqenë. Qërë, ti ndoj, Gjana, babush, se për përqenë, na kemi kuptuat punë se për përqenë, edhe pësa është shërptore tash, sot? Ja, kujdestare, ja, shërptore. A kujdestare, ku ka? Kujdestare, pa thënë të jërë, nuk kujdes për mu. O, veç më se pofësha qërinit. Babosh, ne këtë. Pasha! Pon regull që e këtë gjërë. Pon isna! Pasha, që të zënë. Ok, po shkaj. Shja bëj, atëvar! Po shkaj. Atëvar, kukë shja bëj. Babosh. Pse, po, që së është, po vendirë në kemi të tërë në no, babosh. Mës ma përzime, dajnë qëreme me tjerë njerës. Leje këtë punë edhe ti. Leje kjo për përzime. Nuk përzime kjo. Jo, ajo s'po ma përzime qërim. Po për me mbo kishe mire, po më dërkeq. Leje për i dalë fara. Haj, thuj, falë Allahide, haj. Që s'pranon që vi edhe unë. Dhe të mirë në vesh, të shujna mos marveshit, besnik. Edhe ti, po këtë qenë, ko që forë, besnik, amë, tërë.
pse mërë ti kur në këtë jetën tonë nuk më ledhe men. So vjeti ke bo, dele ngucë Amirin, ma ke ngucë djallin, mi ke ngucë shokt, dere kur shumë? So mirë, shefe, ti kretë botës për dhe mi u dollë ndihon. Po gjithmonë njerës të drejtë kam i mbrojtë. Mas me nda. E din, kretë informatat e kemë. Ani qka që i kizë informatat? Ti edhe djallin e kje në Zvicër. Ani qka që i kizë informatat? Qka djallin në Zvicër që kam? Çka djalin Zvicër çeka? Çka djalin Zvicër çeka? Mos ma përzi nga këna. Mos ma përziti mu djalin me këtu punë. Mos më hin familje se çka që më hin familje po të kaqë e çky. Tu je çky. Çky, çky. Le, besoj. Aspes sport si apo hiç më atë pak. A ban diçka? Po. Se çka do të hin thelli të prek, dije je të hin ku sun del. Mos u sekunditën. Se në familje të prekën. Nuk të lënë kërkosh. Me ty kërkosh s'ka asnjë punë. Keni me qëtë besi punë, keni edhe me mu punë. Një të nxonë. Nara veti me të mirë, ma mirë, dhe bëjanë borë, se... Që... Kemë nga të senë edhe pak ma herë. Qashtu qish, i kena edhe me këtë varë haverin tënë, këtë borësin tënë. Qka po përzijesht, jo, Arbet? Qka po përzijesht? O, besi. Qka po përzina? Qka po përzijesht? Qka po përzina, kur qërë tash kolega e maj mirë, që unë e di ku që kondej djetë, tash pun bëhat mu këtu me lonqë. Qka ki pun ti me kolegen? Po ka punë pro. A ka mundsi? Po çka ka punë ajo te kush do qof që ka ka punë me ty, o burr me ty kret bota pas ka punë. Gjithmonë. Po t'lutem besim. Moje men, na kemi ardhur mu mor vesh si burrat. Çfarë të marrni vesh ti me mu? Ti kur ti nuk je nudhën tem. Unë jam njëri drejt, edhe gjithë deri te des o lek, unë kam mbrojt njërin e drejt. Ti s'ki me mujt kur me mi nudhë mu. Se s'lani me mi nudhë. Na do të thonë jena pa drejt këtu. A ka mundsi të ndërhyj pak këtu se Por no, profesor, se po më dëgju që jeni edhe profesor, jeni i kulturum, jeni ta kuptojm qëllimin e ardhës. Po shumë mirë biljost. Qëllimi në ardhës juaj, për çka keni ardhur? Keni ardhur që të merrni vesh si njerëz apo keni ardhur na kërcënoni prapë se kanë rrugë që e kërcënon besnikun? Ja, na nuk kërcënojmë askën. Jo, ja, ja. Na jemi njerëz të but. Jena njerëz që i kthyrën punën tona, jena nuk jo. Zotit. Na nuk sikur na ti kthyrshi punën juaj. Po çfarë bën me kriti si koli aty? E të lutem, pastroj fjalë. Jo, juve të dyve. Juve dyve, as që po mëjmë ju këshyrë në sy, as nuk po mëjmë ju pa. Neve nga ka mërë molli shumë për ta. A u... Pili, lëtë të më kanë ra që tu, kur kumë një që Pinoki, u shku me një grupë shëqni, i ka ra pak aja, e dinti që shë këna pas, që shkojshë hop-hop për pjetë, tash hop-hop të poshtë, besat kanë dohë dhe Mshile këtë grupe, qile këtë grupe, unë e për që ata njerës i ku mshdim kënd bërlogit më sara. E kush më qëj mund që atë grupe në mshile besit? Kush qëj? Qëj trafia jute. Ja me lacet kanë ardu, ju dy, po me lacet kanë ardu qurë mua aty. O binak, ty që s'lojnë as 100 milion nuk plojnë ty. Kush nuk po mëjës me të po. 100, o se lojnë jo 100, po as 200 se lojnë. Qëfar njerës të mshirëshëm, jeni nuk e di qëfar zemër keni. Halo, nuk për në gopë një me besnikun, a? Na, besnik, jena orë më morë vesh, na me ty s'pëdojnë a punë, s'pëdojnë a probleme. E qka pëtën? A pëtë shërë? Largohu prej... A pëtë shërë? Po, ti... Po, ti zëtni? Une nuk i morë këtu me kokëforësi, më morë ku me ditë. Nëse ke orë? Une... Këtë ma përgjigjen, a pëtë shërë, lik? Qëre, shërë jun, aj që e ka mjellë shërën tonë, edhe e ka kohë shirin tonë. Po dojna shërë, pra. Dhe gjënë, nëse dhe shërë, shirin tonë këna me mirë në bashkë edhe vaditëm 3 mditje. Na me ndumë që jeni orë më mërë vërë si njërës, se sa për kësnime... Shirin e ju i thaë... Kush ka top ju bëftë? Po li, edhe dishka du me thonë një sensë, une jëmë të dëgju shumë mirë, me vëmendje. Ki i punë me qëtonë, ki edhe me muaj. Ka që du të mësuj se këndi, edhe Çeto ta kemi na keni pun kët pozicion. Mu ke doki kulturum pa edhe me ty me po. Çfarë kulture kërkon ti? Kur ti ju keni kulturë molli shumë. Kur ta kish për boll tjetrin kulturum kërkohet kulturë, po jo në këtë mënyrë. Po ta të mbronin njëri të drejt, po më vjen mirë që po e dish se është njëri i drejtë. Na e dim kush është. Jo, po mbrojm, fal. Drejtësinë apo mbrojna? Unë e pembrojn drejtësinë, edhe çata mirën që pengucti. Po. Që pi del nullë, e pi aze uvën, e pi pengon, qatë a mirën e kom me këshpisone. Edhe ti qatë njëri s'ki me godzu me këqyras në syrë, lik. Une... Kur dush të përgjishna në tret notës me orden, në dy ditës e në 12 e kur dush? Edhe që hec, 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 do të përgjishemi, hec! Qka për danë, bëjti? Po lebre se me ty s'po... Binak, hish më sumer me tamo, let hec, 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 ju pres! Do me pres, qashtu të pilojnë a fjollë, da? Qashtu i lomë. Thank you.
as mendove hiç për mu e për hatrin të më ojnon. Pa e mendova për nënë, për shako me mendo ojnon. O kërë jo e punë të është? Po jo për nënë. Pa e nënë gjithë ku shpive. Ta se kahër bohemi nënë. Vëllaj nënë ti doja tukën e bodhë që a kalion, ep jau hisën e vetë, unë ka 1 milion frunga jau kom premtu, jau bije, edhe unë me ta mu nuk e kom jetë mu marë. Jem shumë i narkun me punë nënë, kuptam edhe mu pak. Unë e për kuptaj, këshyurim gjokis dohet, mis pasunia dohet, po jem shumë i narkun me punë edhe jemi interesune me formuj partije, me punu pak edhe për Kosove, unë ju kësha uru shumë sukses në unë. Pare për ju epim, rrugësim i ka i qesim, tukën e babës doja, e kanë për mika e këtër tukë, ne hungëshin vëlla, ne hargjitëshin, ne shqitëshin, ne paqin vetën qofë, këtë jetër ku kush nuk merë me të narkun shpinë me të mojtë. Material kanë bollë, une, që ato shka jo këmë përmë tukëm jo epë, ma shumë asë një sënë. Edhe ty të këshyrim në në gjokis dojtë, në vlasni jemi alio, po, ku dojnë dhe tyra, dojnë buka, dojnë dhe sene, bo a ki edhe ma mje kalu. Hali, non, hali, koftë, masi ki vendos, mos me të mundu ma shumë, mos me të edisi shumë ki hekme, ne, na ki ndimu, na ki këqyre. Shaka me mund të ashtë? Ato kur nuk të haroju në si non, edhe vlasnit e tu. Se ki ti fështirësat e nga veç pasunia ka do atë e nënë. Po e di, po di qysh po, ju kom pas gjithë mund tupe, kur vi vishit, vishit bashke. Qa ty, ka një herë mirë, ka një herë keqë për bashkë. Qështu o si do atë? Ani, hajde koftë nënë. Shala dhe ju keni shnetë, keni sukses njëtë. Ku bina? Po je gjatë. Po ne. Ai je mirë. Si je? Ai mirë. Si është zonë? Si e kalove bravo. Si ora Zvicrës je? Ah, po të kupa zonë. Bravo. Qëri mirë. 20.000 franc ai. Do të sprish fund. Jo, një, ta fal mirë. 100.000, 150.000 mërna tek atë ditë në javë. Po. A ka nevojë me të gjithë? Jo, po s'fat mirë. E ke një tjetër sot kamera. Po, pse të mia gjën, çfarë do tani ti? Ku vëmë? Nuk e husi me sekondën. Jo, bre. Surfor zotin. Kush po shkej pare? Shkeni ka të një më jo. Shkeni më? Gjën, me ty s'kem pun. Binak. Shkeni binak? Unë di për shkeni dorë tu. Binak! Mes të lojë më prej. Rejohër të binak! Qëtësoj o të i kërë, shumë njerë shkeni? Kështë, binak. A me hekëra? Ja, me hekër. Viti sen? Mësë unë i thiri policinë, shmëre, nuk kini punë me këto ju, nuk kini punë. Mas në ashtinë në rrugë, var rrugë. Vjem. Vini sen, nuk kini vojti. Shonë më njerë. Ja, unë i di vetë, vini vetë. Vjen vetë, hajde bro, etë, që në vjen. Vjetë veç, e më roma ka me tarkes. Shka kini obu, shka, shka. Në regull, me ty s'kem punë, binak, hajde, hajde ka dalë, hajde. Ma mirë, merë në lja. Mas tërë jo, policinë, po tërë edhe këforin, se ti o gjatë. Shumë nga ki borqë, ti ki me po, po, bashkë ti ki me po. Po? Mësë u keshë, mësë u cinau, heqë, se ki me dollë punë, punë ka me dollë. Vajo, shumë. Kur dush, të më ki, kur dëni? Të kiri policinë një konë zojohë, s'mjena me juhë.